Gazeta angleze The People, të cilës i referohet Top Channel, shkruan se një shqiptar me origjinë nga Tropoja i përfshirë në grabitjen më të madhe në Britaninë e Madhe disa muaj pas lirimit, është martuar. Jetmir Buçpapa ju burgos së bashku me bashkpatriotin e tij Ermir Hysenaj dhe 5 britanik në vitin 2008 për vjedhjen e 53 milion poundve nga depoja ku përpunoheshin parat kesh për bankomatet në zonën Tonbridge në Kent. Nga 53 milion pound të grabitura, policia gjeti vetëm 23 milion, janë plot rreth 30 milion pound që nuk janë gjetur. Sipas The People, Jetmir Buçpapa e bindi gjykatën se ai nuk ishte në posedim të asnjë shume sterlinash nga grabitja. Në të tilla kushte, gjykata e urdhëroi të paguante vetëm 1 pound. 41 vjeçari u dënua me 15 vjet burg për grabitje, rrëmbim dhe armë, duke u cilësuar si një prej personave më aktiv në të gjithë këtë grabitje të organizuar sipas gjykatës, me një perfeksion dhe disiplinë ushtarake të jashtëzakonshme. Jetmir Buçpapa ju lirua nga burgu i sigurisë të lartë Belmarsh në Londrën Jug-Lindore në gusht të vitit të kaluar dhe u deportua më pas në Shqipëri. Gruaja e parë britanike e Buçpapës, Rebeka, ishte zotuar se do t'i qëndronte pranë, por ata thuhet se janë divorcuar ndërsa ishte brenda në burg. Ditën e vitit të ri, Buçpapa ju martua me Besiana Dushinën në qytetin e tyre të lindjes në Tropoj, në një fest luksoze, shkruan The People. Fotot i tregojnë ata duke pozuar me dashurinë në një shtëpi madhështore. Më pas ata u nisën për në muajin e mjaltit. Besiana, 34 vjeçë, e kontaktuar nga gazetarët anglez, nuk pranoi të tregonte detajet të martesës, por tha se ishte shumë e veçantë. Një burim për The People në Shqipëri tha: "Deri më tani ne nuk kemi asnjë kërkesë nga Britania e Madhe për të hetuar ndonjë pronë apo investim në emrin e tij apo të afërmëve të Jetmirit." Gjatë grabitjes së vitit 2006, disa prej antarëve të këtij grupi grabitësish u paraqitën fillimisht si policë dhe rrëmbyen menaxherin e depos dhe familjen e tij. Kur hynë në depon e parave, ata lidhen gjithashtu 14 punonjës në kërcënimin e armëve. Detektivi Patrick Milford nga policia e Kent tha: "Ne vazhdojmë të apelojmë për informacion."